burim, pastaj më pas një kohë, një farë kohë e pushim, qoftë edhe me hudhrën edhe me hudhër qumësht që vendoset që në darkë. Por nëse nuk keni rezultat me këtë formulë popullore, siç është e të gjithëve, hudhra dhe qumështi, ose mund mos ketë. Është pikërisht kuskuta që sollëm bima. Kuskuta është hudhra me qumësht dhe me sheg, po? Ose mund të përdorim karafilin. Okay, dhe karafilin. Hudhër, karafil, qumësht. Ja, kuptoj. Me këto produkte që prindrit i kanë në shtëpitë e tyre, mund të toksifikojmë shumë mirë. Ama duhet të jemi strikt në përdorim, sepse themi që ja sulargua, po ndoshta